Horoskopi në Top Albania Radio. Dashi. Kjo ente do të jetë një ditë e gjatë e pafundme për dashin. Shumë punë të mbledhura, shumë paqartësira do ushtojnë edhe më shumë vorbullën që mund t'ua përshtjellojë mendjen. Mos u utoni nga personat dashake që duan t'ju mbushin me idenë ekzistente. Demi. Një ngjarje e rëndësishme për ju do të shenjojë ditën tuaj. Bëhet fjalë për një event të shumë pritur, të cilin fatmirësisht do ta shijoni mes miqve apo njerëzve tuaj më të dashur. Bëhuni palë me të mirët dhe do të jeni ekipi që do të shkëlqejë, qëndrojeni në kokë gjërave. Binjakët. Mundësitë e binjakëve sot do të jenë të kushtëzuara nga disa mospagesa që ju nuk i keni më në dorë. Tashmë do ju duhet thjesht të prisni, gjë që nuk është e kollajt për ju. Urreni të përfliteni për çështje financiare ndaj bëjeni mësim që të mos ju ndodh më. Gaforia. Gaforia do të ketë një ditë interesante sot. Në fakt, do të jeni ju që do i jepni doza pozitiviteti kësaj të enteje. Me sportivitetin tuaj të të menduari do të zhvlerësoni çështje që realisht duan vëmendje. Duke i spostuar do të merrni edhe kohë për të gjetur një zgjidhje. Luani. Luani do të krijojë komoditet sot në ambientin e tij profesional. Mos pranoni kompromise në dëmin tuaj siç e bëni shpesh. Në vend të kësaj kërkoni llogari nga bashkëpunëtorët dhe do të shihni që punët do të lëvizin shumë shpejt dhe ju do ta rifitoni kohën e humbur. Virgjëresha. Virgjëresha bën pjesë të njerëzit më të bukur shpirtërisht nga shenjat e zodiakut. Sot mund ta vuani pak ndjeshmërinë tuaj nga persona që ju xhelozojnë. Është momenti të fusni një mendje të lehtë dhe të mos prishni lumturinë tuaj për asgjë që realisht nuk ka vlerë për ju. Peshorja. Peshorja sot do ta shijojë në shoqërinë më të rriturve. Do të kërkoni me ngulm të bëheni pjesë dhe kur t'i dilni do të përfshiheni duke dhënë edhe ju kontributin tuaj. Ndoshta mund të jeni pak më të matur me fjalët që thoni, ndonse veprimet tuaja janë shumë të sakta. Akrepi. Besim dhe vetëm besim. Kjo është ajo që duhet u jepni sot afërmve. Në rast të kundër do të gjeni përballë kundërshtar të ashpër. Reagimi ka të bëjë me dhimbjen që u keni shkaktuar më të dashurve. Jeni në kohë për një ndjesë të artikuluar me fjalët më të bukura. Shigjetari. Shigjetari i matur do të përballet me sprova pak të lehtë sot. Do të keni një moment delikat që do ju duhet shumë përqendrim për t'ia dalë. Shumë besojnë te ju shigjetar, ndaj mos stoponi së dhëni më të mirën. Sigurisht që në fund do ja dini të lini emër. Britsjapi. Entja është ditë dominante në jetën e Britsjapit, përkundër dëshirës suaj do të jeni të detyruar të merrni urdhra sot. Nuk do ju pëlqej ky fakt, por hierarkia është e domosdoshme për t'u respektuar. Gjithsesi e flisni çfarë nuk ju pëlqen, prandaj lindi komunikimi. Ujori. Ujori sot do të përpiqet me të gjitha forcat të gjejë rrugdalje për kurthin e ngritur nga i vetë. Padashje keni rënë vetë brenda, por kjo nuk do të thotë që nuk mund t'ia dilni sërish. Orientohuni me kujdes dhe provoni derisa të jetë rada juaj. Mos hiq dorë nga gjërat e dashura. Peshqit. Peshqit kishin thurur disa ëndra për sot, por kjo do të jetë dita që do të mrekulloj mendjen dhe zemrat tuaja. Një ngjarje e pritshme ndodhi dhe ju e keni gjetur veten të përfshirë shumë shpejt në një grup për të cilin keni krijuar pritshmëri. Ditë e arta do të keni para jush. Horoskopi në Top Albania Radio.